Rritja e çmimeve në tetor të vitit 2023 është ngadalësuar dukshëm krahasuar me një vit më parë dhe ky është vërtet një lajm i mirë sepse inflacioni në tetor ka rënë në Gjermani në nivelin më të ulët prej fillimit të luftës në Ukrainë. Zyra e statistikave ka kuptuar se në tetor të vitit 2023 çmimet janë rritur me vetëm 3.8% krahasuar me një vit më parë, që është vlera më e ulët e rritjes së çmimeve që nga gushti i vitit 2021. Po e themi që të dashur vetëm, sepse dy vitet e fundit në Gjermani është shënuar inflacioni më i lartë në vend, që nga ribashkimi i vendit e ko pas kohë, rritja e qmimeve ka qenë më e larta në 70 vitet e fundet. Ndryshe, ekspertët në Gjermani kanë parashikuar një rritje pak më të madhe të qmimeve, me një mesatara prej rreth 4% në të të orë, si të qoftë, një efekt të madhe të frenimi të rritje së inflacionit në të, të ka pasur Frenimi i rritjes së çmimeve të energjisë, sepse çmimet e energjisë gjatë këtij viti Ka nërën, pra prej fillimit të vitit, për rreth 3 presje 2%, por edhim shumë njërë që qmimet e karboranteve kanë betur akoma te për të larta dhe kanë qenë të rritura jeshtë zakonisht shumë në dy vitet e fundit, pra që nga kuha e pandemisë në veçantit. E ajo që në veçantit bje në sytë për të keqë, është rritja e çmimeve të ushqimeve, sepse çmimet e ushqimeve janë rritur në tetor krahasuar me një vit më parë për plot 4 presje 5% mes të rresht. Ju kujtoj se inflacioni në shtator ka qenë 4 presje 5%, ndërsa në gusht ishte 6 presje 1%. Rritja e çmimeve është një barr shumë e madhe për konsumatorët, të cilët tani mund të blejnë shumë më pak me parat që fitojnë pra krahasuar me dikur sa kanë mund të blejnë. Kjo e nga dalëso naturisht edhe konsumin privat, e konsumi privat është një prej shtyllave të rëndësishme të zhvillimit ekonomik në Gjermani. Mi gjithë, lajmi i mirë është se ekspertët këtu në Gjermani parashikojnë vazhdimin e nga dalësimi të rritje së qmimeve edhe në muajt në vim, që do të thotë se tendenca është vërtit në rrugën e duhur. Instituti për studime makroekonomike dhe të biznesit po se situata me inflacionin po lehtësohet në ndjeshëm e kjo mund të ndikoj naturisht pozitivisht në zhvillimin ekonomik të vendit. Ulja e inflacionit pritet pra edhe në nëntor dhe djetor, ndërsa ekspertët, të pak të kështuat të thonë, shpresojnë se vitin e arshëm dhe të ketë një loj normalizimi pra stabilizimi të inflacionit. Pritjet të njashme ka edhe banka qëndrore evropiane e cila së fundi ka refuzuar të ngris normat e interesit për kredi, që është një sinjal i mirë dhe shpresë dhënës. Norma bazë e interesit e caktuar nga vetë banka qëndrore evropiane është aktualisht 4,5%. E kjo bank e sheh inflacionin prej 2% si ideal për ekonomin e eurozone, sepse një loj inflacioni është të shëndetëshën për ekonomin. E kur jemi tek Eurozona, të them se ekspertët presin një ulje të inflacionit në tetor, pra të këti viti me rreth 3.2%, në shtator inflacioni në Eurozon ka qenë 4.3%, dërsa në gusht 5.2%, pra më i se në Gjermani. Në përgjësi, kemi pra një loj stabilizimi të rritje së qmimeve, që është një sinjali mirë për ekonomin e eurozonës, por edhe për ekonomin e Gjermani, që do se është shumë e qarë që ekonomia Gjermane është në recesion dhe do të jetë në recesion gjatë të viti dhe se po kalon një prej fazave më të rënda prej ribashkimit të vendit. Po jo me që të dashur, si e ndjeni rritjen e qmime? Po jo duket vërtet se këto qmime po stabilizohen, apo jo? Nëse doni, mund të më shkruar e këtu në video dhe mos haroni të abonoheni në kanalet e mija dhe të shpërndani edhe këtë video. Ndryshe, besoj se i avlen vërti të abonoheni, sepse këto dit, pra në ditët në vim, do t'ju njoftoj me të gjitha të rejat rreth ligjit për të huajt, që kanë të bënë pra me punësimet me kartën blu, pastaj me njohin e diplomave, me bashkimet familjarën dhe qëndi me bashkimet me prindër, pastaj me kartën e shansave e tjirë e tjirë, pra do të kemi informacione interesante në ditën të vim. Disa prej këtyre regullat e në fuqi tani në nëntor, të tjerat në mars, ndërsa deri në qërshor, do të futët në fuqi i gjithë ligji i cilis silë pra vërtet shumë ndryshime. Unë pjesërështë ju kam njëftuar me këto gjëra, por në ditët në vim do të saksojmë edhe njëherë të gjitha. Unë ju falendore shumë që jeni me mua, mirë pashën së shpeti me informacionat e tjera.